A ke kësyr fal lojme, sa fal hamomi. Kë ashtu kësyr televizorin, hej, me pos fal lojme interesant. Porta? Oh, a ti s'ka tha lojmet? Po, s'ka thasën plose? Mere me men si vjetë, marrë këtë dimen, qa shiftëft? Po? Që dikush, dikush, po u dash kemi shti durët në gjejë pat vetë. Vezë në gjejë pat vetë? Po? I pas ka marrë qafë?